Chiara, critică însoareși lui Ethan, dhe bën gjerën e rjetet. Në një qift normal të dashëruarish, nuk ka vetëm puthje dhe përqafime. Jemi të vetëdijshëm, se në një lidhje femra është ajo që kujdeset edhe për imazhin e mashkullit të saj. Mos harro të bëni subscribe në shqip faqet e informohuni me fakte interesante të shqip. Të njëjtën gjë po bën edhe Kiara që dëshiron më të mirën për të dashurin e saj, dhe shpesh e kritikon për mirë, po në rjet njerëzit janë të irrituar me të. E njëjta gjë ka ndodhur pasi një video e dyshës po bën gjëra në rjetit. Luiz ulet për të ngrënë dhe Kiara thot: "Sa hëngri Luiz, vazhdo bëje barkun o do të hequn ty atë bark ose ndryshe." E kërcënon në mënyrë të bukur Kiara të dashën e saj Luizeli.